Përshëndetje dhe mirë se erdhe sërish në një tjetër video në kanalin tim. Videoja e sotme, siç po e shikoni nga titulli, do t'i jetë dedikuar flokëve. Unë jam Lar, i kam thar flokët dhe këto janë flokët e mi të vërtet, pa i drejtuar, pa i ondeuar, pa i kaqërreluar dhe shumë nga ju aty jashtë më kam pyetur se si i bëj ondet e mia. Unë në fakt i bëj me një mash, ja t'ja u tregoj, se nuk gje asnjë lloj gjëje. Gjithsesi, unë zakonisht ondet e mia i bëj me një mash që ka majën kështu si karrot, për shamet që e gjej tani, dhe sot nuk gjej shumë produkte, nuk e di ku i kam lën, sepse duhet ta sistemoj dhomën. Kam bërë disa video këtu dhe duke u ndruar, duke hedhur rrobat nëpër dhomë dhe nuk e keni idenë se si është mbrapa jush. Por rëndësi ka që këtu është okay. Atëherë, unë i bëj me një si të thuash, një mash e cila është specifikuar, do t'ja u le në link, do t'a shikoj në Amazon dhe do t'ja u le, sepse unë në Amazon e kam bler. Dhe shumë vajza më kam pyetur se si i bëj ondet e mia, si i bëj flokët kaçorele. Në fakt, unë kam dy video në YouTube, prap edhe linku do t'ja u le poshtë, se si ti bëni flokët ondet e kaçorela pa përdorë nxehtësi. Por këto janë për metoda që zgjasin, sepse duhet i mbash flokët kapur për shumë orë. Kështu që ka shumë vajza aty jashtë që më thanë që ti lutem na tregon ndonjë mënyrë se si ti bëjmë flokët me onde, por nuk kemi mash, kemi vetëm pjastër. Kështu që këtë gjë do bëjmë. Ju e dini që me pjastër mund t'i bëni shumë thjesht onde flokët, thjesht e ktheni mashën. Por kjo metodë është për ne vajzat ose për ju aty jashtë që na jepet nga flokët. Ka vajzat të tjera që nuk din t'i bëjnë dhe unë po ju tregoj 2-3 metoda të thjeshta se si t'i bëni flokët me onde. Atëherë, unë do bëj 2 metoda sot. Nëse do ju pëlqej videoja, më shkruani sepse kam edhe disa gjëra të tjera në mendje se si mund t'i bëni flokët me onde ose me dalgë, kështu si këto dalgët e detit. Dhe do t'ja u tregoj. Atëherë, u mundova të gjeja një litë se flokësh. Nuk e gjeta dot dhe kjo këtu është, keni parasysh dorashkat që vesh unë në punë, këto plastiket që janë kundra këtyre kimikateve. E kam prerë atë pjesën sipër, edhe e kam përdorë për flokët. Të shikojmë mos gjen ndonjë tjetër. Oh, okay, gjeta. Gjeta këtë ja kam vjedhur Sarës, ma dha një herë që të kap flokët dhe unë harova e mora me vete. Atëherë, gjysmën e flokëve do ta bëj këtë gjysmën këtë me një metodë tjetër dhe këtë gjysmën këtë me një metodë tjetër. Atëherë, që po ju thosha, është shumë e thjeshtë që të bëni një ondë floku, vetëm duke marrë një pjesë floku dhe duke e përdredhur në pjastër, këtë dim ta bëjmë të gjithë. Dhe pastaj thjesht ta rrëshqisni pjastërën, besoj të gjithë din ta bëjnë. Por ka shumë vajza aty jashtë që nuk janë shumë të mira me dorën, ja. Dhe duan metodat të tjera. Kështu që lem këtë metodën e neve tuarve të parukjereve, po e quaj shtu, dhe le të futemi tek metoda e parë. Po i kap këto flokët. Për metodën e parë do bëjmë kaçorela të vogla. Oi, sa e shumë tuar do ngjaj kështu, do jem deri në fund të videos. Nejse, sorry. Do na duhen një... Shiko, unë kam marrë këtë gjën, se do më duhet kjo pjesa e gjatë, mund të merrni një laps, ose mund të merrni një ngjyrë, po e le më mirë lëshuar, se ngja kam shumë keq. Mund të merrni një laps, ose një ngjyrë, mjafton që të jetë prej druri dhe jo për plastike që t'i rezistojnë nxehtësis, sepse këtë pjesën këtu do t'a bëj kaçorele pak të vogla, dhe këtë pjesën këtu do t'a bëjmë onde pak më të mdhaja. Kështu që le të fillojmë. Atëherë, çfarë do bëjmë? Ti kap një gjysmat që janë shumë. Dhe çfarë do bëjmë? Do marrim një flokë. Në varësi të se sa të madh e doni kaçorelin, merrni dhe sasinë e flokëve. Sa më pak flokë të merrni, aq më kaçoreli i vogël do ju bëhet, pra varet si doni që ta bëni. Dhe nëse doni kaçorela vërtet shumë të imta si këto vajza me kaçorela originale, atëherë merrni një laps të hollë. Ky këtu është mesatar, ose nëse doni pak më të mdhaja ondet apo kaçorelin, merrni një laps, ose një shkop, ose një furç prej druri pak më të madhe. Atëherë do marrim një fije floku, unë po marrë këtë madhësin këtu, dhe do t'a bëj edhe me më pak flokë që ju të shikoni ndryshimin, dhe si që kemi lapsin, do t'a rethojmë.
E rrethuam. Shumë mirë. Dhe tani do t'i shkojmë me pjastër kështu për disa sekonda. Rëshitani pjastër, jo shumë në të njëjtin vend. Unë fillimisht flokët i kam lyer me vajnë kundra nxehtësisë. Edhe ju të njëjtën gjë bëni, mos i digjni flokët. Dhe e lëshojmë. Ja, doli kacoreli. Pastaj duhet ta hapim, nuk është ky versioni përfundimtar. Dhe tani po marr më pak dhe ta shikojmë se si do bëhet me më pak flok. E njëjta procedurë. E lëshojmë. Atëherë, ja. Kjo është me më pak flok, kjo është me një cik më shumë. E shikoni ndryshimin? Dhe kur t'i hapim këto, do jenë flokët tamam kacorella si originale. Atëherë, unë shpejt e shpejt, po e bëj edhe pjesën tjetër. Edhe të shikojmë rezultatin në fund fare. Pjesën poshtë e mbarova. Tani kam edhe pjesën lartë, po e ndaj tamam në mes. Po vazhdoj me pjesën këtu. Atëherë sa më pak flokë të merrni, edhe sa më gjatë t'i mbani në pjastër, aq më shumë kacorela do t'ju bëhen. Sidomos këtë pjesën lartë unë gjithmonë e bëj pak më tepër se pjesa poshtë gjithmonë është pjesa poshtë edhe do mbulohet pothuajse gjysma nga pjesa e flokëve lart, por tek pjesa këtu sipër e kurorës së kokës së flokëve gjithmonë mundohem që të jem pak më e kujdesshme. Prisni se nuk kam mbaruar se duken pak si të ngjitura tani. Por, kur t'i hapim, do duken shumë më originale. Atëherë, të gjysma e flokëve kemi mbaruar. Si që shikoni, kjo është shikimi parë. Dhe flokët duken tamam kacorella me këtë metodë. Atëherë, por nuk jemi në përfundim të punës, sepse ky kacorelli kështu duket pak falto dhe pak shumë ngjitur me njëri tjetrin, kështu që çdo kacorell që keni bërë ju, duhet t'i shkoni përmes dhe ta hapni, kështu, ose ta ulni kokën dhe t'i shkundni të gjitha, t'i fusni gishtat kështu. Dhe me këtë metodë bëheni tamam kacorelse si këto kacorelsa që i kanë flokët e tyre natyrale, sepse nuk keni nevojë as për llak, as për absolutisht asnjë gjë dhe floku është kacorel njësoj. Pra si të shikoni dhe pasaj mund të bëni edhe foto dhe gjëra të bukura me këto flokët kështu, ja. Ti bëjmë sikur i kam nga të dyja anët. Kështu do ishte një model që ju mund ta bëni vetëm me këtë lapsin dhe me pjasër, nëse nuk keni si të thuash spirale ose mash, çfarë quhet. Dhe pjesën tjetër tani do ta bëjmë me onde pak më të vogla,
më të mdhaja për ju që nuk i doni katurelat, po mua ky model kështu më duket shumë cool, sidomos kur shkojmë në ndonjë festival ose edhe në plazh, sepse këto rinë të tilla, normalisht po nuk i lagët. Kurse ato ondet e mdhaja ndonjëherë ngjiten me njëra tjetrën, por që gjithë secili ka shijen e tij, prandaj dhe unë mendova që sot të bëja dy modele, këtë gjysmën këtej ta bëj ndryshe dhe këtë gjysmën këtej kështu siç e bëra. Shikoni, sa e gjatë është kjo, e sa vajti kjo. Okej, okay. Për modelin tjetër të flokëve, atëherë po e kap këtë gjysmën këtu, që mos të më pengoj. Okej, okay. Për modelin tjetër të flokëve, nuk do na duhet asgjë. Unë i kam kryer flokët, si të shikoni, shkojnë gishtat mes e për mes. Do na duhet prap pjastera, dhe do marim për shembull një seksion floku, varet se sa të madh e doni ju që ta merrni, e doni flokun të trash, që katureli t'ju dali më i gjerë, apo e doni më pak sasi që t'ju dali më pak, dhe do përdorim dy gishtat e dorës, po janë të dorës, për të bërë këtu një një nuk e di, një rrot floku. Okej? Okay? Edhe këtë do ta fusim me kujdes në pjastër. Kujdes duart, dhe nëse nuk e mbani dot me dorë, këtë mbledhjen e flokëve mund t'i vendosni një karfic, edhe të qëndroj vetë, sepse karfica metale është, kështu që nuk është se nuk është rezistente ndaj nxehtësisë, pra nuk shkrin siç mund të jetë plastik. Do ta mbajmë disa sekonda dhe pastaj do ta lëshojmë. Nuk e di sa mirë shikoni, kur të shkojmë këtu para mund ta shikoj nëse ju e shikoni. Dhe do ta lëshojmë. Dhe do na krijohet kjo ondja. Interesante, ha? Atëherë, edhe njëherë, pritihet nga ana këtej flokët që ta shikoni dhe ju, do marrim një seksion floku. Okej? Okay? Nëse përdorni dy gishtat, ondja do bëhet më e madhe, dhe nëse përdorni vetëm një gisht, normale që ondja do bëhet më e vogël, ja ta bëjmë këtu me një gisht. Thjesht do ta mblidhni flokun të gishti në mënyrë rrethore. Do ta nxirrni me kujdes dhe do ta fusni me kujdes në pjastër pa djegur dorën tuaj. Ju lutem. Dhe do ta mbajmë disa sekonda. E shikoni ndryshimin? Kjo është pak më e vogël dhe kjo ondja këtu është më e madhe. Ju e zgjidhni vetë si është më thjesht për ju, normale që me dy gishta është më thjesht, se mbaron më shpejt. E ndjerim, e mbajmë këtu me kujdes, dhe e futim me kujdes out, të gjithë në pjastër. Si ju duket, ju pëlqen më shumë kjo metoda, gjithsesi ti bëjmë të gjitha flokët, edhe pastaj të shikojmë përfundimin. Dhe me thënë, kjo është një metod për të gjithë njerëzit që nuk e lëvizin dot, pra për shëmbull kam shoqe që nuk e bëjnë dot këtë përdredhjen e pjastërs për t'i bërë direkt flokët me onda, dhe me këtë mënyrën që ja kam treguar, kanë gjetur rehat. Edhe një herë, po e marrë tani, jo, do t'a ndaj së shumë. Dhe seksioni fare i fundit i flokëve. Dhe kemi mbaruar. Okej. Okay. Edhe këtu, normalisht që do t'ja shkojmë duart, ose edhe mund t'a krejim me një kërë të
madh dhe të krijoni këto ondet e bukura. Okay. Cila është metoda juaj e preferuar? Kjo metoda që i bëjmë flokët me onde dhe pak me dallë më të mdhaja apo kjo me kaçorela të vogla? Atëherë, këto ishin dy metoda se si mund t'i bëni flokët kur nuk keni mash dhe nuk keni nga këto spiralet e vogla, për shembull spiralet e vogla do t'ja u bëjnë flokët të tilla, kaçorela, dhe mashat e mdha do t'ja u bëjnë me onde të mdhaja. Këtu i kishit dy mënyra se si ju mund të bëni flokët tuaja pa pasur nevojë për të shkuar në parukeri, shiko sa onde të lezeqme, nuk janë bukra? Shumë të bukra janë. Atyre, nëse ju pëlqeu videoja, kam edhe disa metoda të tjera që i kam pas bërë para se të kisha mundësin të blija mashën dhe normalisht që mundohesha me atë imaginatën time. Para se të dilte edhe YouTube-i, se tani është shumë e thjeshtë, futesh në YouTube edhe gjen mënyra sa të duash për t'i bërë flokët me kaçorela dhe me onde, siç disa nga ju që po më shikoni mua tani dhe nuk i dinit këto metoda. Por unë para se të kisha spirale, normalisht që mundohesha me pjasër të zgjidhja diçka. Atëherë po ju tregoj edhe një herë të dyja anët e flokëve dhe po ju them miropafshim. Shpresoj që ju pëlqeu video. Bye.